Pse ke nevojë me flajt Benit? Ha? Pse ke nevojë me flajt? Me flajt më mush energji pak, jo qërë. A ki prap nevojë me fol për naj puthje, naj gjë, naj gjë? Naj puthje, naj gjë? Mos fol shumë se dal keq mandeje. Une? Po. Apo mundohesh ti me më qitë mu keq? Mos fol shumë se keq kur të kanë qitë shokët e tu, pse mos me qitë unë? Normal, keni ba krejt njëjtën lojë. Edhe pse unë asnjëherë nuk e bëj. Jo, ti e ke ba. Asnjëherë nuk e bëj. E ke ba. Sharova. Jo, e ke ba, përderisa i ke thënë Dolce puthjen ma shumë e ka ndje me mu, se sa puthjen faqe aty. Ani më falje, pas ki ndje me Elionën, okej, na, na falë. Jo, se është puna e ndjenjës, është, është puna që ke përmen puthjen. Do presësh dy minuta, dalim pim cigare bashkë. Me të krevati jot. Jo shpirt, unë jam femën, ty të kam frajar. Ti po hin mrena. Edhe një femën tjetër, po shtrihet te shtrati jot. As Eliona s'ka faj se ti e aprovon se ki qef, pranoja. Po, ti, këto harroje që ki me përfundu me femrën tande jashtë. Po më vjen shumë keq, po shumë vjen keq. Po qato sene me t'i toleru është shumë e tepër. Kështu që ki me vazhdu jashtë me Elionën, këto e ki të sigurt. Sigurt e ki. I kap një do sene, mandej i ndani mas një kohe, sikur ki çiftet e bigu që kanë përfundu. Këto e keni të garantu me prej meje. Mu më dhimet ajo jashtë, sinqerisht. A t'vjen marre çka je ty fol? Mu më dhimet ajo jashtë, sinqerisht. A t'vjen marre çka je ty thonë? Marre, pse marre? A ndoshta se kum thonë qëtë realitet, se po bi xheloze une, po kum vendos mo, dashuriçkat, ndjenjat, pëlqimet e mia, m'i lanë anash, se më kanë penalizu mrena, edhe me vazhdu Benita, Benita lojtarja, në tjetër formë, edhe ty me të dalë kundër, masi po don, vetë. Ti ke bo. Masi po don, hajde. E ke bo. Masi po don ti, m'u shty me Benkin. Unë m'u shty? Që mun, po po, me Benkin. Po kush e ka përmend puthjen? Urdhno? Pse më erdhi pyetja për puthje? A mendon që është diçka që mu mban mirë? Ata kum çik, çik hajde, ata kum cik që më faqe. Po. Bravo, kaq. Çfarë nevoje ke pas? Qysh? Për me alimentu diçka? Nuk po të ni, Klodi. Çfarë nevoje ke pas? E ndjeva me thonë edhe ja thash. Normal, se të po. konvenon. Mos e rrej publikun, të pyetja shumë mirë. Dhe paramendo me për një rast, cilin jam kujdesë, ti i përmend O, bravo, nuk po foli unë hiç për atë rast. Jo, jo, ti... Beso as nuk e foli atë rast. It's okay, Benit. Oh, it's okay. Realiteti është që s'jeni asnjëri më i mirë se tjetri, secili është lojtar, është tu luftu për veten e vet. O, ki mu vërtetu për këtë pjesë. Beso. Beso më. Okej. Ki mu vërtetu. Unë besoj që secili prej jush është Ki mu lojtar, është tu vërtetu shumë shpejt. U dasht me t'u çelë sytë, inshallah t'u kanë çelë, po s'po besoj, se nesër i njëjti je. Kështu që njëjtë. Klod, të kom xhan e din, pa marrë parasysh a jena në luftë. Edhe unë e ty. A ku jena, të kom xhan, kom me të pas me, me të pas xhan, po, qa i ke ba, i ke ba vetës. Jo, jo, ato e di e kup... Isha, o, ku, ato e di shumë mirë. Ato unë je fokusua, vetë sa i kum zgjidh flokët, ik, shko qatje këqyre Klodin, ik, shko qatje. Mo bre se i kum zgjidh flokët. Ku, ku. Klod, mos më fal. Folim nesër. Mos e përdor n'lojë pra. Hmm? Nëse më ki xhan nuk e përdor n'lojë. Nuk përdori be Klod? Jo e ke bo. Nuk e kum bo besom. Ki mu vërtetu kur dal. Kur të them diçka, maje men. Më falë, vllai i madh se mikrofonin deri tash nër Bellën për ka kohën. Për ndryshe, Bella ka mri me të rrëzu. O, zot.